Burri im ishte dërguar me punë jashtë për 2 javë. Shtëpia më dukej bosh. Ishte si të jetoja në një hotel pa zë, pa jetë. Ditët kalonin ngadalë, derisa një ditë trokiti në derë vëllai i tij, Andi. Kalova rastësisht. Doja të shikoja nëse të duhej gjë, më tha. Ishte gjithmonë ai vëllai simpatik, por pak i egër. Ai që kishte jetuar jashtë, që fliste me vetbesim dhe të shikonte drejtë në shpirt. E ftova për kafe. Ishte ora 20:00. Në orën 22:00, ende po flisnim. Në orën 23:00, kishim kaluar nga divani në kuzhinë. Kishte vite që nuk kisha qeshur aq shumë. Kur do largohej, u kthye dhe më tha. Sinqerisht, nuk e kuptoj pse ai të lë vetëm kaq shpesh. As unë, i thash me zë të ulët. Ai u afrua. Dhe nuk ndaloj. E putha. Fort. Me dëshirë. Me urinë e një gruaje të harruar. Ishte një natë e vetme, por më zgjoi çdo ndjesi që kisha varrosur me kohë. Nuk ishte dashuri. Ishte zjarri i pastër. Të nesërmen nuk folëm më për atë që ndodhi. Por kur ai më pa herën tjetër, vetëm buzëqeshi. Dhe unë e ruajta atë buzëqeshje si kujtim të një nate që s'duhej të kishte ndodhur kurrë. A është mëkat kur përjeton pasionin nga dikush që nuk është i yti, por ndjehesh më shumë vetvetja se kurrë?